Nesër vjeshve është aty është të birë. Mund të afroni, ne kemi dëshirë të fillojmë. Dhe po qëndruat aty e njëjta gjë, e dini vetë e zili vetë. Mirë se u bashkuam. Ka dorë turkitje? Ska problem. E dini vetë. A mund erdhë. Gjithsesi, sot është 4 gushti. Këtu është Ungrej. Po Ungrej nuk është vetëm. Është me të gjithë të rrethinat e bajrakut të Dibri. Pra kanë ardhur njerëz e miq dhe dashamir edhe jashtë kësaj zone, edhe jashtë kësaj krajine. Një iniciativë e cila është përshëndetur nga çdo njeri që ka dëgjuar me vesh dhe që ka menduar se do ndodh sot në këtë vend të bekuar për Zotin. Prandaj jam shumë i lumtur dhe i thash asaj mbretreshës që ka hedhë këtë ide, nuk është më mirë se çdo qytetar i këtyre krajinave, po ka hedhë një mendim, një njeri i vogël për të bërë një punë kaq të madhe. I thash, qëllimi juaj u realizua. Edhe sikur mos vi askush prej këtij minuti. 4 gushti. Mos harroni, bëhet në një vend ku ambasadori parë i Gjirës Kasirot Skëndërbeut ishte gazullor. Ju e dini shumë mirë, po burrat e mençur këto krahina kanë zjerë plot. Çdo shtëpi ka një histori, ka një vëmendje nga çdo njeri në këtë botë e këtyre krahinave. Por nuk mund të përjashtojmë Palucën, nuk mund të përjashtojmë pak më ndej Frogëzogdushin, nuk mund të përjashtojmë intelektualë të pafund që kanë prodhuar këto nëna e kjo vend e ky sot që na ka fal në një natyrë kaq të mrekulluar me njerëz kaq të mirë dhe me vetë pozicionin natural si që ka fal vetë natyra. Pra jeni të gjithë të shkëlqyrë, të mrekullueshëm, të mirë dhe Zoti ju abekoft rrugën dhe familjen. Unë nuk do zgjatem sepse çdo zgjatje imja jo duket ndokuj e tepruar. Jam punëtor, nuk kam lindur as në Fregen, as në Sugagji, as në Kalivaq, kam lindur në Vik. Por që misia ku Maria Gjaku është i shtrirë deri këtu. Unë jam punëtor dhe si punëtor i këtij këshilli organizativ dëshiroj që këto 5 minuta të mit të jenë të vlefshëm në këtë mjedis të kualifikuar, të qytetruar dhe shumë të nderuar. Një përshëndetje dhe i durë të rritet fort të duhet për emigrantët të cilët kanë ardhur nga gjitha vendet e botës. Janë djemët dhe vajzat tuaja, janë prindrit tuaj, dhe ju siguroj që në 4 gushtin e ardhshëm ato do të kenë një vul, mbi këtë vul për ta bërë sa më modështor që jo vetëm vendasit që i bashkon me lindja, por edhe mesafirët e tjerë të kthehet një pelegrin nash për turizëm dhe për vizitë në këtë vend. Atëherë, pa humbur kohë, ju them, programi jonë do jetë 1 orë 30 minuta zyrtarisht. Dhe hapja këtij programi nuk mund bëhet pa ju prezantuar kush e ka bërë këtë mrekulli. Unë të parin do të ftoj në krahun tim Mark Mihidhin. Të dytin, dëshiroj të ftoj Zotin Gjergj Nikolli. Përshëndetje të gjithë, mirë se erdhët. Atëherë, ajo vajza e vogël, ajo pija juaj, ajo që është integruar në jetën gjermane, si gjithë të tjerët, me shumë vështërsi, duke filluar nga gjuha së pari, e dini shumë mirë çdo të thotë, një fillim në emigracion, dhe ka hedhë ide. Mirë pa jo sot për mu, është njeriu më i votuar në krahinat tona. Dhe e ftoj sekretare e këshillit organizativ të këtij 4 gushti, Vendlindja na bashkon, Bardhe Palte Gjonaj. E cila, do kjetë dhe fjallën, dhe ju siguroj, do jetë moderatore deri në fund të këtij programi. Në çdo se ka nevojë për mua, unë jam aty prapa kuintave dhe jam gati t'i ndihmoj çdo sekond. Mbrama motrat e vëllezërve.
Zotër, një mrama mirë të erdhë, ju falenderoj për pismarjen ku që jeni të gjithë pranë meje sonte. Një mrama edhe një arktim sa më të bukur, sa më të këndshëm për të gjithë. Falenderoj për ardhmën tuaj. Përpara se ta deklarojmë të hapur që kjo është hapja, në fakt, po zyrtarisht, unë mendoj se Bardhja ka përgatitur një referencë të shkurtër. Fjalimin dhe të gjata u ka ikur koha, ju e dini shumë mirë. Është koncentrat, një përshëndetje për ju, një urim për ju, një mesazh për ju, për në të ardhmen. Për ju, Bardhe dëgjoni edhe një herë. Ky vend ku jemi bashkuar sot është vendindja jonë. Sot kemi fest, festa në vendindje, të japim kënaqësi shpirtërore të papërshkrueshme. Jo vetëm të jemi të kënaqur, por edhe të nderuar, se sot në emër të të dy bashkëiniciatorëve tonë, Marko dhe Gjergji, ju përshëndesim të gjithë dhe ju urojmë një gëzuar këtë fest të re. Kjo fest që organizohet sot